O je njerës, a keni mendu dhe njëherë, kjo zemër e ngrat, e mjerë, a i ka shku në dërmend dhe njëherë, të më lëngjohet për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ne që jetojmë vitin 1424, 1424 vjetë jemi largë ati sallallahu alaihi wasallam. A të ka shku në dërmend, thuish, ah, si ku se të kisha konë, kohën e ti. Ah, si ku se të kisha jetuat, ditët kur a i ka jetu. A të ka shku në dërmend dhe njërë nga bëhë këtë pyetje për ti. Të bëhem mbroj e ti. Ta mbroj atëherë kur kam bet i vetëmum. Ta ndihmoj atëherë kur ka qenë një pa shokë dhe pa dim. Ta pasoj atëherë kur shërbice refuzun. Të ofroj strehim atëherë kur shërbice e përzun. Nëse të nga ka shku në dërmend. Edhe kjo, mendoj se shte shërbice e neve, është testi më i vështirë dhe më i rrallë. Shumicës sot nuk i ka shku në dërmend. Atëherë, si ka mundësi që ne thiremi në dashurinë dhe Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. O vëllezër, këta fjalë, këto ndjenja, këto janë kur një sen se e meriton kiburi ma Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj, duke pas parasysh në definicione që përdo në lëmonë për dashurit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.